zhvillimet, e më pasme faktun se ky individ, ky njeri dhe bashkëpunëtorët e tij të ngushtë nuk njohin asnjë kufi, asnjë normë, asnjë ligj dhe asnjë moral. Nuk ndalen para asnjë veprimi për hir të pushtetit të tyre të krimit. Hapja, dje, e revolucionit ton me një protest aq madhështore, ka pushtuar të gjithë mediat e botës. Agjensit më të mëdha, por tani, si të ishte Shqipëria në mesin e ciklonit, gjatë dy javëve në protestën tonë, në lajmet, ishte Edi Rama me Gonigalin, që kishte korruptuar dhe kishte porositur si vras me pagesë kundër opozitës. Ata që vënë dyshim, sukses të revolucionit paqësor demokratik, ose janë naiv, ose tetur për gjak. Ne nuk jemi as naiv, as etur për gjak. Kemi shmang gjakderdhjen, kemi firmos fitoren.